Ndërkohë, siç po thoshe? Po, jo, është mirë, besoj, është momenti të lidhemi me Mari Gleni, si thua, për të parë se si është situata, atë presim të kemi përgatitur, nuk do me magji. Në fakt, ai është atje ndërkohë. Gati, po, po na pret, për të parë vim nga një ditë e cila ka qenë me të vërtet shumë e ngjeshur dhe duhet thënë, u shëm godina e teatrit kombëtar, pati reagim të fortë edhe të Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Të shikojmë se si është situata tani aktualisht, një ditë më pas, Mari Gleni informov, shikojmë pastaj ndërkohë forcat të policisë apo të rendit të cilat duket që kanë rrethuar gjithë perimetrin e teatrit të dikurshëm, duhet të thënë. Si paraqitet situata në këtë mëngjes? Po, Aulona, që prej ditës së djeshme e gjithë zona këtu mbetet e rrethuar, janë vendosur pra këto shtresat prej hekurit, themi kështu, të cilat nuk lejojnë tashmë prej 30 minutash qarkullim me qytetarëve më herët, në orët e para mëngjesit të mëngjesit është lejuar. Kemi efektiv policisë shtetit të cilët qëndrojnë aty në gatishmëri, janë të pagët në numër, pajisur dhe me mjete sigurie, cilët tashmë nuk lejojnë më qarkullimin e personave. Ja kemi edhe një qytetar i cili nuk lejuat të qarkullonte. Pra kjo është situata për sa i përket rrethimit, i cili vijon që prej ditës së djeshme, ku këtu te ky vend u zhvillua dhe përplasja e madhe, themi kështu, mes aktivistëve të Aleancës për mbrojtjen e qytetarëve dhe forcave të policisë së shtetit, ndërkohë që prapas shpatulla vetmia është ajo çfarë ka mbetur Aulona Blendi nga teatri kombëtar dhe teatri eksperimental. Ne aty dallojmë rënoja, dallojmë dhe gjithashtu efektiv të policisë së shtetit. Së pari ata janë efektiv të policisë së drejtorisë policisë së Tiranës, së komisariatit nr. 1 dhe ndërsa automjeti furgoni pra ka efektiv të forcës së forcave të ndërhyrjes së shpejtë, cilat janë në gatishmëri. Duhet theksuar se momentalisht gjendja paraqitet e qetë, kemi një gjendje, një mas të shtuar sigurie, themi kështu, në përgatitje për orën 16:30, kur edhe Aleanca për mbrojtjen e teatrit, nuk e di nëse do emërtohet më kështu tashmë, ka paralajmëruar një protestë të radhës, ndërkohë që duhet theksuar që ka disa sinjale, Blendi Aulona, ka disa sinjale që të bëjnë të mendosh që edhe sot me nuk do të jetë një ditë e qetë, pasi ditën e djeshme policia e shtetit lajmëroi, policia e Tiranës lajmëroi zyrtarisht që kishte gjetur dy shishe të paplasura me lëndë plase, pra me molotov artizanal, pra ajo e përgatitur në mënyrë artizanale, çka tregon dhe sinjale që edhe sot do të ketë përballje. Opozita gjithashtu ka paralajmëruar që tashmë do të vijë informacion Mari Gleni që e ke lidhin molotovin e mbrëmshëm me protestën e sotme në ç'mënyrë, Mari Gleni? Lidhen këto. Pra, duke qenë se dje përballja ishte shumë e ashpër, Blendi. Po, dim që Molotovi ka lidhje me protestën, është çfarë duhet të themi? Jo, duhet thënë që nga disa burime të policisë shtetit mësohet që gjithashtu edhe ditën e sotme policia do të kalojë në gatishmëri. Policia, sidomos komisariati nr. 1 dhe drejtoria e policisë së Tiranës, vetë prania e forcave të ndërhyrjes së shpejtë që në orët e para të mëngjesit, pra tregon një masë të shtuar sigurie. Ndryshe do të ishte, do të mja thoshin vetëm efektivët këtu që mbrojnë barikadën e parë dhe çdo gjë do të ishte normale, por vetë prania e tyre këtu tregon që policia është në alarm, pra përballja e djeshme ka qenë ashpër. Inati, zemërimi i aktivistëve gjithashtu është shtuar, pasi ata pretendojnë që është ushtruar dhunë ndaj tyre. Dhunën e pam të dokumentuar në fakt. Kompetencave të saj. Dakor, po Mari Gleni, dhunën e pam me sy tan dhe ishte aty dhe ata kanë të drejtë. Policia gënjen nëse thotë se nuk ka ushtruar dhunë sepse kjo është faktike. Gjëja që do të pyesun ty është kjo, qytetarët mund kalojnë në shëtitore Murat Toptani për të dalë tek, po themi që qytetarët tek Toptani apo për të shkuar në shtëpi ku e kanë rrugën apo është kjo rrugë e koordonuar edhe për ditën e sotme dhe kërkush nuk mund të kalojë pavarësisht se mund të jetë, po themi, një gjysh me nipin. Sido që ajo ndalohet. Jo, momentalisht nuk mund të kaloj askush, deri para 30 minutash tu qarkullimi ishte i lirë, momentalisht nuk është i pakalueshëm. Ndërkohë që për sa i përket policia nuk është se ka pretenduar që nuk ka ushtruar dhunë Blendi, por ka thënë që dhuna ka qenë në proporcion të drejtë me dhunën e ushtruar nga aktivistët, gjithashtu që forca fizike parashikohet sipas updetimit të fundit të vetë ligjit, pra përsa i përket dhe situatës së koronavirusit, pra grumbullimet masive nuk lejojnë tashmë pa mjete sigurie, bllokimi i aksit rrugor gjithashtu sipas policisë ishte i pajustifikueshëm, pasi ka bllokuar çarkullimin e rrugës këtu, kështu që policia
thot që ka qenë brenda të drejtës së saj. E drejtë, po policia ka shkuar vite mbrapa në imazh gjithë djeshme vetëm po. Marilen, duke qenë se je në qendër të qytetit, sot është dita ku ka filluar edhe lëvizja e lirshme automjeteve. Ndihet kjo në është ora 7:46 minuta ka filluar lëvizja në kryeqytet, pra duket që njerëzit tani më përfitojnë nga kjo mundësi e dhënë dhe që ka qenë munguar për një kohë gjatë. Po, ndërkohë që shikojmë edhe vjet re me një sy të lirë, vjet re po, shtimi i qarkullimit automjeteve, tashmë automjetet janë shtuar në numër, jeta ka filluar të funksionojë normalisht, gjithashtu sot është edhe dita e pare e hapjes së bareve dhe restoranteve, rrugës për këtu dallova me sy të lirë që gjithashtu baret pothuajse gjithaj ishin hapur, pastruesit ishin në punë, po bënin gati ambientin, tavolinat gjithashtu e kishin ruajtur distancën prej 2 metrash. Klientët e parë kishin filluar që ti frekuentonin, pra rihapja ka nisur tashmë. Po. Mirë, Marilen, atëherë do të bëjmë dhe një lidhje në fund të programit, dikur rreth orës 8:45 minuta për të parë se si do të jetë situata atje, nëse do të ketë zhvillime. Me bare dhe kafenet sa radhë. E të shikojmë se çfarë ndodh re. Koha për të gjerbur kafe, okay. Zonja e zotrinj. Shumë faleminderit Marilen Mulla, zonja e zotrinj që është në bulevardin e Shmortakomit, pra tek hyrja e shëtitores Murat Toptani, aty ku, si shpam, kordoni policisë dhe gardet metalike mbeten ende në funksion. Ndërkohë.